pritur, po dëshiroj që të bëjmë e dije se sot këtu në Elbasan dhe jo rastisht në Elbasan, kam mbledhur gjithë drejtuesit kryesor të Ministrisë së Brendshme, Policisë së Shtetit, të SHÇB-s dhe të Gardës së Republikës, me për të trajtuar disa çështje. Çështja e parë ishte ajo që kanë të bëjë me rendin dhe sigurinë në territor dhe luftën kundër palishmërive, të cilat patën nderin të kem dhe dy kolegët e mi ministra për të trajtuar një sër çështje që lidhen sidomos me shkeljen e ligjit, abuzimin lidhur me ujin e pishëm, energjinë, mjedisin dhe një sër çështje të tjera që ka duguri palishmërie në territor. Në pjesën e dytë kemi diskutuar me është prezantuar një projekt pilot për mënyrën se si do të jetë riorganizimi i drejtorisë vendore, komisariateve dhe policisë në territor në qarkun e Elbasanit, që synon të ketë një rishpërndarje, një riorganizim më të mirë të policisë duke forcuar prezencën e policisë në territor, duke sjell policinë më afër problemeve që ka territori, duke sjell policinë më afër problemeve, shqetësimeve që kanë qytetarët. Në mesynimin që të ketë një kontrol më të mirë të territorit dhe mbi të gjitha një marrëdhënie krejt tjetër, një marrëdhënie të re me njerëzit që banojnë territor, me qytetarët dhe në mënyrë veçantë me ata që kanë probleme që kërkojnë vëmendje e policisë në parandalimin, por edhe në nevojën për më shumë qetësi dhe siguri në territor. Në çështjen e tretë do të jenë çështje që kanë të bëjnë me projekt ligjin për vettingun. Siç kishim programuar, ne kemi përmbyllur projektin që do t'i paraqitet kuvendit. Do ta diskutojmë sot dhe në mënyrë që të kenë të kuptojmë se cilat janë dhe sensibilitetet, problematikat që kanë edhe njerëzit që do t'i nështrojnë këtij subjektet që nështrojnë këti procesi, dhe pasaj janë disa qështi aspektet tjera që lidhen me agendën e vitit 2018. Kjo është... Ju fatë që jo e rasësisht të takim u zhvillua këmë Elbasan. Në gjithë se para pak të u shkrujt gjithë e dorja Elbasan, në gjarë kriminale, kam vijuar edhe pak të në partë ishë një atentat. Dhe si ka mundësi që operacioni forca ligjë të më shlijet në këtë qytet që, si që tim gjithë, mbedit një vatër e nëzete krimit organizuar. Shumë faleminderit për pyetjen. Brenda një pyetje ngërthehen 3-4 çështje që po mundohem t'i sqaroj shkurt. E para, jo rastisht është në Elbasan, sepse siç e kam thënë, Elbasani pati një situatë jo pozitive kriminaliteti gjatë këtij viti që jemi, situatë e cila ende nuk ka marrë përgjigjen dhe zgjidhjen e duhur, por edhe për shkak të disa masave shumë të ashpra që morëm të merituara në gjykimin tim, dhe lind nevoja për ta ribër, për ta reformatuar gjithë strukturë, dhe jo rastisht ne sollëm këtu drejtorin e departamentit sigurisë të komanduar si drejtor të policisë vendore të Elbasanit për ta mundësuar një ristrukturim të plot të strukturave të policisë në nivel qarku dhe nivel komisariati. Ajo që pam sot ishte koncepti se si do të bëhet ky riorganizim për të qenë më eficient. Dhe pjesë e kësaj është edhe efektiviteti në luftën kundër krimit. Një gjë dua t'ju them, që këto nuk janë gjëra që bëhen brenda orës, brenda ditës, duan padyshim don kohën e vet të përgatiten, duan kohën e vet që të debatohen në mënyrë që të kemi një projekt sa më realist. Sepse çdo gjë e nxituar, çdo gjë e pamenduar nuk bën gjë tjetër verse nuk mund të japi atë eficiencë që kërkoj. Për sa i përket çështjeve që lidhen me kriminalitetin në Elbasan, ne unë vazhdoj të mbetem i shqetësuar për të problematik. Nuk është vërtet ose më saktë dua të them që jemi duke u marrë dhe strukturat e reja, njerëzit që janë atashuar dhe që janë komanduar tu janë nga specialistët më të mirë që ka pas drejtoria e përgjithshme e policisë së shtetit. Drejtori i përgjithshëm i policisë ka komanduar tu disa nga ekspertët më të mirë, të cilët po merren me hetimin e grupeve kriminale, me dokumentimin e provave, e cili nuk është një proces që mund të bëhet as brenda një dite, as brenda një nate.
Unë di them një gjë që qoftë ata që i quen ju, jo qapja, apo më falë si që është në atjerët që kam përmëndur qelajt, nuk, ja, nuk mundet të signifikohen apo të simbolizojnë këtë qytet apo këtë komunitet njerëzish me vlera si që është Elbasani. Ata dhe të tjerë që janë përfshirë në vëmëtari kriminalet, jeni të sigur që në momentin më të përshtatshëm do marrin ndëshkimin e merituar. Keni pyetje tjera? Shumë faleminderit juve. Edhe një njerë ndjes që ju bëra të prisni, por duhet ta mbyllë aty. Faleminderit. Kafe kam vështirë se të do hyj përsëri me atë.